Kryetari i bashkisë së Durrësit Vangjush Dako, njëkohësisht edhe kandidati i Partisë Socialiste për zgjedhjet vendore të 21 qershorit, i është bashkuar nismës së Green Albania për pastrimin e Bregdetit. Kandidati socialist Dako ka theksuar se mbajtja pastër e mjedisit krijon kushtet për një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik dhe veçanërisht të turizmit. Pa një ambient pastër nuk kemi një zhvillim të qëndrueshëm. Nga ana tjetër do doja falenderoja edhe Green Line, e cila jo vetëm në Durrës, po në gjithë territoret ku ka bregdet, është prezente dhe ka marrë këtë nismë kaq të rëndësishme. Mjedisi është një nga gjërat më të mira, duhet ta ruajmë, për arsye sepse i japim zhvillim edhe turizmit duke patur një mjedis të pastër. Sa më i pastër deti, aq më shumë vizitor kemi, aq më shumë pushues të mira materiale për gjithë familjet dursake. Me këtë rast, Dako ka premtuar se në 4 vitet e ardhshme do të mbjellë edhe 7000 pemë të reja që do të shërbejnë jo vetëm për dekorin e qytetit, por edhe për pastrimin e ajrit dhe krijimin e hapësirave të gjelbërta.